अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में ये जिक्र हो रहा था कि अमली इस्लाह के लिए Në hutben e kaluar kam folur për pengesat që hasen gjatë reformës praktike, pengesat që vazhdimisht e tërheqin njeriu mbrapa. Dhe kam folur se cilat janë mjetet që mund t'i përdor njeriu për t'i larguar ato. Kisha thënë se nëse njeriu fiton forcën e vullnetit, dijen e saktë e të plotë dhe forcën e veprimit, atëherë mund të luftojë me vesët pengesat që has në mes gjatë reformimit të vetvetes. Sepse njeriu tregon dobësi në vepra atëherë kur nuk ka forcën e vullnetit, ose kur nuk di se cilat janë veprat e mira e cilat janë të këqija, ose kur forcën e veprimit e ka kaq të dobët sa që nuk mund ta bëjë qëndresën e duhur përballë ligësisë. Kështu që është shumë e rëndësishme që të forconi vullnetin, ta plotësoni mungesën e dijes e ta fitoni forcën e veprimit. Për sa i përket forcës së veprimit, atë mund ta fitojë njeriu vetë me përpjekjet e tij. Por në disa raste i duhet edhe ndonjë mbështetje e jashtme. Pra, këto gjëra ju kam treguar në fjalimin e kaluar. Sot do ta shtjelloj këtë temë më gjerë me disa shembuj, siç ju kam thënë edhe në fjalimin e kaluar që kjo temë ka nevojë të shtjellohet gjerësisht. E kemi kuptuar pra që e para nga 3 gjërat që i duhen njeriu për reformën e tij praktike është forca e vullnetit. Çfarë do të thotë forca e vullnetit? Tani disa prej nesh edhe mund të çuditen nga kjo pyetje, duke kujtuar
se përgjigja dihet nga gjithkush. Gjithdin se vullneti ose forca e tij është këmbëngulja e njeriut për të arritur një punë të caktuar. Por unë dua të lexoj një fragment nga shkrimet e Hazret Kalifit të dytë të Mesiut të premtuar, Allahu e mëshiroft, në të cilin ai e sqaron shumë bukur se kuptimi i forcës së vullnetit ndryshon në bazë të veprimit që bën njeriu. Kjo është një pikë themelore, të cilën mund ta praktikojmë vetëm nëse e dim. Pra, ne duhet të dim se në çështjet fetare, cila është forca e vullnetit? Në çështjet e fesë, forca e vullnetit në fakt është besimi. Forca e veprimit gjithmonë rritet në bazë të rritjes së besimit. Nëse njeriu ka besimin e fortë, pra ka lidhje të fortë me Zotin e Madhërisëm, edhe punët e tij realizohen rrjedhshëm. Ai e kalon çdo vështirësi përmes ndihmës së Zotit, nëse ka pra forcën e besimit. Besimi i flak në ajër, pengesat apo vështirësitë që njeriu has gjatë reformës praktike. Këto nuk janë thjesht mendime, por ne kemi parë vetë shembuj praktik të këtij fakti. Kur i hedhim një sy kohës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, befasohemi duke parë dallimin e madh midis gjendjes së sahabëve të tij, duke parë dallimin e madh në gjendjen e sahabëve të tij para dhe pas besimit. Kush ishin ata që e pranuan profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Cila ishte gjendja e tyre për nga veprat? Historia na dëshmon se prej atyre që pranuan profetin sallallahu alaihi wasallam ishin edhe të tillë, të cilët më përpara ishin vjedhës, ishin edhe grabitës, ishin edhe imoral, ishin edhe të tillë të cilët nuk nguronin të martoheshin me nënat e tyre, ose t'i ndanin ato në mes vete si pronë të tyre. Ishin edhe të tillë të cilët vrisnin vajzat e tyre. Ishin edhe kumargjin, që gjatë gjithë kohës me kumarin merreshin. Ishin edhe pianec, madje pianec të pakundshoj. Pianecët krenoheshin për vesin e tyre. Bënin garë se kush mund të pinte më shumë se tjetri. Një i tillë që ishte edhe poet, në një varg të tij krenohet duke thënë se unë jam ai që pi gjatë natës sa herë që më del gjumi, ndërsa ujin se prek fare. Po kështu edhe kumargjiu krenohe për kumarin e tij, duke thënë se unë jam ai që derdh gjithë pasurinë në lojë dhe derdh edhe atë që fitoi. Sot, ndoshta edhe kumargjiu më i madh nuk deklaron një gjë të tillë, kaq hapur. Pra, kjo ishte gjendja e tyre. Por, historia na dëshmon edhe faktin që të njëjtët kur e pranuan profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, si u ndryshoi tërësisht kjo gjendje. Si ata sollën një revolucion në jetën e tyre. Çfarë force të papar ata fituan në vullnetin e tyre fal besimit. Befasohemi. Si u arrit gjithë ky revolucion në një periudhë kaq të shkurtër? Sapo e pranuan besimin, ata morën vendimin që tashmë
do ta fuqizonin e forconin zemrën për ta vepruar sipas besimit. कि खुदा ताला के अहकामात के खिलाफ Ata ishin të vendosur हमने कोई कदम që tani e tutje nuk do të bonin asnjë hap kundër porosive të Zotit të Madhërisëm. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर हुक्म Ata ishin të vendosur për të pranuar si fjalë të fundit çdo porosi të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E ata ishin aq të fortë e të palëkundur në këtë vendimarrje, saqë dobësia e veprave të tyre u zhduk përballë vendimit të tyre. लम्हे के लिए भी न ठहर सके। उनके ऐसे हालात बदले Ata ishin të gatshëm खतरनाक से खतरनाक edhe për të pranuar vështirësitë nga më të rrezikshmet. Dhe jo vetëm që u treguan të gatshëm, por pikrisht fal forcës së vullnetit arritën t'i flaknin dobësitë e tyre tej e tutje, ashtu siç flakni lum i furishëm një fije bari. सैलाब का रेला जो है तेज पानी का रेला कि तिनके Fola për alkoolin pak më sipër, अभी शराब duke treguar किस तरह se si arabët e pinin dhe sa shumë krenoheshin për të. उसका नशा चढ़ता है, Çfarë i bën alkooli njeriut? इंसान की बना देता है। Njerëzit उनके में रहने वाले e këtyre vendeve gati për ditë shohin shembuj të pjanecëve në për rrugë. Një pjanec vërtitet edhe në rrugët e xhamisë son, pra të xhamisë Fazl. शराब पीता है, Dhe ai për herë mban vetëm kanaçe alkooli në dorë. शराब के टिन होते हैं और कुछ नहीं होता उसमें, गंदे कपड़े, लेकिन शराब खरीद लेते हैं। Jeton në rroba të leckosura, por blen alkool. और शायद इस जमाने में दीनी Më thanë se ai është njëri i shkolluar dhe dikur ka qenë edhe inxhinier. Sidoqoftë, tani जो कुछ मिलता है edhe për shkak të moshës nuk bën ndonjë punë. Gjithë ndihmën që merr nga bashkia e harxhon për të blerë pije alkolike. नशे ने उसकी दिमागी Kalon jetën rrugëve. खराब कर दी बेचारा को। Alkooli ja dëmtoi atij edhe aftësinë mendore. नशे की हालत में जब Është thuajse i sakatuar i gjor. घर में देखा बाज दफा वो औरतों को राह चलते Kur është në gjendje të dehur, njerëzit kanë frikë nga ai. औरतें अंग्रेज औरतें E kam parë edhe vetë shumë herë. Ai ndalon gratë që ecsin në rrugë, ndërsa gratë, edhe pse jetojnë në këtë shoqëri, pra janë gratë angleze, por prapë se prapë fytyrat e tyre shprehin vetëm frikë kur ndeshen me të. औरतों की गालियां देते हैं। Pra deri në kaq ekstrem e katandisi pirja e alkoolit. Ka plot pjanecë që në zemërim e sipër nuk ngurojnë të shajnë as prindërit e tyre, të bojnë veprime anormale. जमात के जरिए तौर Më kujtohet kur isha në Gan, pra në Afrikë, में रहता था, shërbeja në një projekt bujqësor të xhamatit pranë qytetit Male. तमाम घर जो थे Shtëpia ku unë qëndroja nuk ishte avlli, pra e gjithë shtëpia ishte pamur rrethues. जिस तरह यहाँ के बैकयार्ड होते हैं, Atje gati të gjitha shtëpitë kështu ishin. उसका अंदर से था ना बाहर। Këtu zakonisht çdo shtëpi ka një avlli, ose disa kanë obor në pjesën e pasme. Por atje shtëpia jon nuk ishte obor, as para e as mbrapa. Ishte një shtëpi e vogël, përjashta parkonim një makinë, मौशी हालात खराब, nuk kishte as porte, as mur, बाहर चीज खुलेंगे, edhe gjendja ekonomike e vendit ishte e keqe ato ditë. Shpesh bëheshin vjedhje, sidomos të atyre gjërave që liheshin për jashta. Tashmë edhe këtu kanë filluar vjedhje, madje thyen edhe dyert për të vjedhur. Sidoqoftë, në atë kohë gjendja ekonomike në Gan ishte e rëndë dhe për këtë arsye nuk kishte paqe në vend. Unë kisha caktuar një roje, makina jonë për shkak të rregullimit që kishim bërë nuk kishte vend të posaçëm për gomë rezervë. Dhe për këtë arsye gomën e rezervë unë e lija jashtë makinës. I kisha thënë rojes që ta ruante gomën në veçanti, sepse shpesh i vidhnin gomat. कि शराब के Ai roje pinte shumë. आता था,
dhe shpesh vinte në gjendje të dehur. बाहर निकालने वक्त Përpiqe ta ngrinte gomën, से पहले खुद por rrëzohej për tokë para se t'i binte goma. तो बहरहाल एक दिन मैंने उसे देखा उनके मुंह Një ditë pash që ishte i dehur aq sa ishte shtrirë barkas për tokë. और वो Kur e zgjova, filloi të fliste për qartë. उस वक्त तो मसले का तकाजा यही था कि वो कुछ ना कहा Unë si thash gjë, sepse e dija që do të fillonte të më shante edhe mua. तो अगले दिन जब उसका नशा थोड़ा कम हुआ या उतरा Të nesërmën, kur ai u qetësua, बड़ी मेहनत से समाज kur i juku dehja, i thash, nuk ka nevojë të vish më në punë. लेकिन ये इसने असल में Filloi të më përgjëronte shumë. Pastaj e mbajtëm dhe edhe ai mori mend dhe pinte në një kohë që kur i afrohej orari i punës i largohej gjendja e dehur, ose ndoshta kishte filluar të pinte më pak. नशेई जो है वो काबू Por pjanetësët nuk mund të përmbahen. की हालत में शुरू हो गई Edhe ai, pas një farë kohe, i u rikthye कहने का मतलब ये rutinës së mëparshme. कि नशे में इंसान को कुछ पता नहीं होता है क्या कर रहा है E kam fjalën që në gjendje të dehur, njeriu nuk e mban dot nën kontroll as veten e as gjuhën. बड़े आराम से मैं तो ऐसी बात ही कोई नहीं Kur i kalon ndikimi i dehjes, nëse i tregon se ke thënë kështu, ai të mohon kategorikisht dhe thot se asgjë s'kam bërë e as nuk kam thënë fjalë të tilla. उतरता है तो मानते भी नहीं Hazret मुस्लिमों होने को Kalifi i dytë वाक्य बयान किया i Mesiut të premtuar radhiyallahu anhu tregoi ngjarje të një personi वो एक मोअज़्ज़ज़ खानदान का me të cilin ai kishte rastisur të udhëtonte bashkë në tren dhe i cili vinte nga një familje shumë fisnike, madje ishte djalë i një veziri që jetonte në Punç, pra në veritë e Indis. Duke qenë i dehur ट्रेन के नशे में ऐसी बातें në atë tren, ai fliste fjalë të tilla që një njeri normal kur nuk mund të guxohet të flasë para të tjerëve. ये शराब जो अगर नशा Hazret Kalifi i dytë thot, पर्दा डाल देता है dehja me alkool i vë perde mendjes së njeriut, duke e çmendur thuajse. मगर दूसरी तरफ Por nga ana tjetër, ne shohim një revolucion ऐसा इनकलाब të jashtëzakonshëm të sjell nga forca e vullnetit, मुश्किल से यकीन करते हैं të cilin disa jo musliman nuk arrin ta besojnë. कि वो तेरा भी Kjo forcë e vullnetit nuk ishte tjetër veç se forca e besimit, që ndjekësit e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishin. कि चंद सहाबा Shembullin e saj e dëshmojmë në rrëfimin që tregon se sahabët një ditë ishin mbledhur në një shtëpi और भी शराब ku të gjithë pinin नाजिल नहीं në dyert e mbyllura. Deri atëherë nuk kishte zbritur urdhri i ndalimit të pirjes së alkoolit. उसका दिल चाहे पीता था Muslimanët as nuk kishin ndonjë hezitim për konsumimin e alkoolit. Ai që kishte dëshirë e pinte sa të donte. Dhe kështu disa njerëz edhe deheshin. वो भी कई गैलन Edhe në atë mbledhje, pjesëmarrësit e kishin zbrazur një shtamë të alkoolit. Shtamba e alkoolit zakonisht është disa gallonesh. Edhe thot Kalifi i dytë dhe po e hapnin shtambën tjetër. Ndërkohë dëgjuan lajmtarin i cili thoshte se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam sipas urdhrit të Zotit e ndaloi pirjen e alkoolit. के नशे में उनका मजा ले रहा था उसमें नशोश Njëri u ngrit në gjendje të dehur dhe tha se po dëgjonte diçka rreth ndalimit të alkoolit dhe porositi shokët që të dilnin jashtë të verifikonin. U ngrit tjetri i dehur edhe ai, i cili e theu shtambën e alkoolit me shkopin e tij. Kur të tjerët e pyetën se ç'po bënte dhe se së pari të verifikonte të paktën se për kë ishte urdhri, ai ju përgjigj: ta zbatojmë urdhrin një herë e pastaj të sqarohemi. Pra, sipas tij, किया पहले पूछते लेंगे derisa कि हुक्म e kishte dëgjuar urdhrin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, puna e parë ishte zbatimi i tij. E pastaj do të linte pyetja se cilat ishin kufizimet e urdhrit. कहने लगा कि जब मैंने Pra, ky është ai dallim i madh që shohim midis sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe të tjerëve. मैं देखूंगा कि इस हुक्म की
लिमिटेशंस क्या हैं और किन हालात में मना Kam folur pak më parë बस ये वो जी निशान फर्क है se जो हमें sa shumë सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम degradohen और दूसरों में नजर आता e, है पहले बयान हो चुका है njerëzit pra që pinë alkool. क्या हालत होती है किसी शराबी से Po ti merrni gotën e rakis në një alkoolisti, गिलास भी ले लें ai bëhet gati edhe për t'ju vrarë. तो मरने मारने पर आमादा हो जाए Ngjarje të tilla shpesh ndodhin këtu करते रहते हैं në për klube e bare. ठीक है एक शख्स को Vetëm para pak ditësh gazetat kishin një lajm të tillë që një i dehur në një klub kishte vrarë dikë. बल्कि खिलाफ मर्जी बातें सुन के ही Alkoolistët आमादा हो जाते हैं लोग madje bëhen agresiv edhe sikur të dëgjojnë ndonjë fjalë kundër dëshirës së tyre. जो नशे में धुत होते हैं Pra, ata nuk e kanë normale as aftësinë mendore e as gjuhën. ना जुबान पर काबू रहता है Nuk duan t'ia dinë as për prindrit. Bëjnë veprime në mënyrë të pakontrolluar. हरकत करते हैं Në gjendje të dehur, नशे में ना होने का atyre nuk u intereson as ligji e as nuk kanë frikë nga dënimi. लेकिन सहाबा की कुव्वत इरादी नशे पर Por, te sahabet e profetit sallallahu alaihi wasallam, shohim që forca e vullnetit të tyre e mbizotroi gjendjen e tyre të dehur. दूसरा मरतबा Edhe pse ishte të dehur, pra edhe pse ata ishin të dehur, kishin përfunduar një shtamb dhe ishin gati të hapnin shtambën tjetër. U bie në vesh zëri i lajmtarit i cili thot se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam mori urdhrin prej Zotit që pirja e alkoolit tashmë është e ndaluar dhe dehja e tyre zhduket për një herë. मक्का तोड़ते हैं और फिर ऐलान करते Ata së pari e thyen shtambën e pastaj verifikojnë nga lajmtari për detajet e urdhrit. हैं चंद लोगों का मामला नहीं Kjo nuk kishte ndodhur në një shtëpi, वायद में आता है e as me disa njerëz. Thuhet se në shumë shtëpi të Medinës kishte plot alkool dhe në shumë prej tyre njerëzit e pinin, के टूटे por sapo u përhap lajmi i zbritjes së këtij urdhri, kaq shumë shtamba janë thyer saqë në për rrugicat e Medinës alkooli atë ditë derdhe si ujë. Çfarë force befasuese vallë është kjo? Hazret Kalifi i dytë vion, kjo forcë e vullnetit është e tillë që asgjë nuk mund të qëndrojë si pengesë përballë saj. Forca e vullnetit e përfshin gjithçka. Ata që janë të pajisur me këtë forcë janë Aleksandër të botës shpirtërore. Kudo që shkojnë e ngado që kthehen, shejtani vazhdon të dorëzohet para tyre. Edhe malet e vështirësitë t'ju vinë përballë, do të qahen para tyre sikur të jenë një copë djathi. तो उसी तरह कट जाते हैं जिस तरह पनीर की टिकिया करते हैं Pra, nëse do të fitoni कुव्वत इरादी पैदा këtë lloj force और इस हद të vullnetit ईमान पैदा हो e këtë lloj besimi, atëherë nuk ka nevojë të përdorni mjete të tjera për reformën praktike. और तरीके इख्तियार करने की जरूरत नहीं रहती 1400 साल पहले जो अमल Revolucioni i reformës praktike ईमान की i shkaktuar para 14 shekujsh nga forca e vullnetit ishte aq i gjerë që nuk mund t'ia gjejmë shembullin me përmasa të tilla askund tjetër në botë. Kjo është befasuese. दुनिया में और कहीं नजर नहीं आती इस तरह हैरत अंगेज तौर पर इनकलाब बर्पा हुआ लेकिन Disa shembuj të tij चाले हैं e gjejmë edhe tek ndjekësit e सादिक के मानने वाले shërbëtorit të vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pra te sahabët e Mesiut të premtuar alayhis salam. Pirja e duhanit, edhe pse nuk është haram, pra nuk është e ndaluar, Mesiu premtuar alayhis salam e quan të papëlqyeshme. Dhe në një vend tha, po të ekzistonte pirja e duhanit gjatë kohës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbase ai do ta ndalonte.
Pra duhani është gjithsesi një ves dhe krijon varësitë e njerëzit. Gjatë një udhëtimi, Mesiu premtuar Islam kur kishte shprehur pa kënaqësinë e tij ndaj duhanit, sahabët e tij që kishin një duhan tradicional, huka si quhet ajo, e thyen dhe nuk ju afruan më pirjes së duhanit ndonjëherë. Sipas tyre, pasi vënë re pa kënaqësinë e Mesiut të premtuar Islam, nuk u shkonte mendja fare te duhani. Disa të tjerë të kohës së Mesiut premtuar Islam ishin të përfshirë në vese të tjera, por pas pranimit të Ahmediatit, edhe ata hoqën dorë nga ato. Madje ishte edhe i tillë që nuk duronte dot pa konsumuar alkool, por pasi u bë Ahmedian, edhe ai hoqi dorë nga alkooli. Pra edhe ne duhet të japim shembuj të tillë. Për të hequr dorë nga të këqijat, nuk duhet të kemi nevojë për frikën ndaj ligjit, ndaj shoqërisë apo ndaj prindërve. Por ne duhet t'i largojmë të këqijat nga vetja për shkak se Allahu i Madhrishëm dhe i dërguari i Tij na kanë ndaluar nga ato, ose në këtë kohë Mesiu premtuar Islam na ka ndaluar nga ato. Në vendet islamike, alkooli nuk shitet hapur. Për Pakistanin e di që ligji e ndalon, por njerëzit fshehurazi bëjnë raki të ndryshme që pinë dhe ato i dehin edhe më shumë. Ndërsa shtresa e pasur e njerëzve siguron me mjetet e tyre edhe pije të shtrenjta alkolike. Përveç kësaj kam parë që disa student në për universitete konsumojnë shurupe me përvërje alkolike, sidomos shurupe për koll, dhe gjejnë kënaqësinë e tyre në këtë mënyrë. Ato u dëmtojnë shumë shëndetin sepse ato kanë edhe ilaçe të tjera brenda. Në shoqëri të tillë, ahmedianët duhet ta mbrojnë veten, duke forcuar edhe më shumë forcën e vullnetit të tyre. Tani edhe këtu në vendet europiane, përveç dehjeve të tjera, njerëzit shërbehen me dehje tradicionale të quajtur shishe në restorante që janë shumë të rrezikshme, sidomos në restorantet muslimane. Po ashtu edhe në Amerikë shërbehet një lloj dehje me emrin huka. Më thanë se edhe këtu disa dje me vajza e përdorin shishe, duke nxjerr justifikime se ajo nuk i de, ose nuk u bën dëm nëse e pin nga pak. Mbani mend, ky konsum i her pas hershëm do t'ju shpije një ditë në dehje të mëdha aq thellë, saqë nuk mund t'ia dilni dot. Pra, që tani duhet të punoni me forcën e vullnetit tuaj dhe të shpëtoni veten nga kjo ligësi. Kthehuni te besimi juaj, sepse vetëm afshi i besimit mund t'ju adhurojë forcën e vullnetit, ju bën të merrni vendime madhore, siç e kemi dëshmuar në jetën e sahabëve. Përndryshe, vetëm ligji nuk është i mjaftueshëm të krijojë pengesa të duhura për njerëzit që janë të përfshirë në këto vese. Siç ju kam treguar për Pakistanin, një vend ku ka edhe ligj për ndalimin e alkoolit, edhe alkooli nuk gjendet lehtë. Prap njerëzit e gjejnë me rrugë të tjera dhe e pinë. Ishte bërë një përpjekje edhe në Amerikë dikur, kur ndalua shitja e alkoolit në mënyrë të hapur. Njerëzit gjetën një mënyrë tjetër, filluan të konsumonin alkoolin, pra spirit, siç thuhet në anglisht, alkoolin që përdoret në për klinika. Dëmet e këtij lloji alkooli
janë shumë të mëdha. Në Amerikë njerëzit vdisin nga konsumimi i tij. Kalifi i dytë i Mesihut Pejgamberi selam radhiyallahu anhu thot se nga që ata nuk kishin forcën e besimit, ligjet e shtetit nuk u hyn në punë, edhe aq shumë të varur ishin nga deja, pra njerëzit aq shumë të varur nga deja saqë e dëmtonin veten duke konsumuar alkoolin që përdoret nëpër spitale. Më pas, qeveria bëri ndryshime në këtë ligj dhe lejoi të pinin alkool vetëm me rekomandimin e mjekut. Ky ndryshim solli një tjetër rezultat. Mjekët filluan të lëshonin certifikata të panevojshme në këmbim të parave. Sidomos ata mjek që nuk u ecte puna, gjetën një rrugë të mirë të mitmarrjes, duke u lëshuar certifikata atyre që donin të pinin alkool me çdo çmim. Më në fund erdhi një kohë kur ligji u gjunjëzua para ligsisë dhe tani më alkooli shitet në çdo vend me kushtin e moshës së lejuar. Mosha e lejuar diku është 21 vjeç, diku 18 dhe diku, siç thon, edhe fëmijët nën moshën 18 vjeçare, nëse janë të shoqëruar me ndonjë të rritur, mund të blejnë pije të caktuara alkolike. Këto janë justifikime për t'i vënë perde pamundësisë së ligjeve të tyre. Sa më shumë që po zhvillohen këto vende, aq më shumë po kalohen ligje të cilat u hapin shteg ligësive të ndryshme. Kur nuk arrin të ndalin ligësin, pra kur nuk arrin të ndalin ligësin, i zbusin ligjet që ajo të përhapet. Por në porositë e Zotit të Madhërisëm, ligësia gjithnjë mbetet ligësi. Zoti nuk është i varur nga pëlqimi ynë. Përkundrazi, duhet të jemi ne plotësisht të varur nga porositë e tij, nëse duam ta bëjmë reformën e veprave tona. Kjo reformë do të vijë në jetë atëherë kur edhe gjendja jonë e besimit do të jetë e shkallës më të lartë. Nga populli të cilin bota e zhvilluar e sotme e quan të prapambetur e analfabet, kishin dalë edhe njerëz të tillë, të cilët me afshin e besimit të tyre e flakruan dejen, e bën reformën e veprave, vendosën flamurin e përsisë të tyre në një botë të tërë dhe arritën t'i prinin asaj në gjurmët të tyre. Pra, jini të qartë që në çështjet fetare forca e vullnetit është pikrisht forcimi i besimit, që ju mban të qëndrueshëm për të bërë vepra të mira dhe ju liron nga ligësitë. Bashkë me forcën e vullnetit, siç ju kam treguar më përpara, duhet ta kemi edhe forcën e dijes. Dobësitë që shfaqen në vepra për shkak të mosdijes largohen vetëm nga forca e dijes. Një shembull i thjesht i kësaj është i fëmijës që nga mosdia fillon të bëjë veprime që i bëjnë dëm. Disa fëmijë, për shembull, priren të hanë dhe sepse nuk dinë dëmin e veprimit të tyre. Vetëm kur mësojnë për të, përpiqen të frenohen. Për shembull, një vajzë që njoh shkulte flokët e saj gjatë në gjumë, e plagoste veten. Tani, duke u rritur, po kupton se ky veprim është i dëmshëm për veten e saj dhe po përpiqet të heqë dorë nga ai. Pra, kur njeriu fiton dije, i largon vesjet të tilla. Në të njëjtën mënyrë, ai që ka pak frikë ndaj Zotit të Madhërisëm, nëse e ndërgjegjësojmë siç duhet, pra atë njeri për mëkatin dhe mospëlqimin e Zotit të Madhërisëm, edhe ai shpëton nga mëkati. Së treti, reforma praktike nuk realizohet edhe atëherë kur ka mungesë të forcës së veprimit. Disa njerëz ndoshta mendojnë se po përsëriten këto gjëra. Padyshim që këto po përsëriten, por po përmenden nga këndvështrime të ndryshme, në mënyrë që t'i kuptoni. Duhet ta dini se edhe mungesa e forcës së veprimit ka disa arsye. Njëra prej tyre, për shembull,
është shprehia ose zakoni. Një njeri mund të ketë edhe forcën e vullnetit, edhe dijen, por për shkak të shprehisë së tij nuk largohet dot nga ligësitë dhe kështu tregohet i dobët në reformën praktike. Ose një tjetër që di se si mund ta gjej afrimin me Zotin, por dashuria e tij ndaj ndjenjave të veta ose frika nga dëmi material e mbizotrojnë dhe e privojnë nga afrimi me Zotin e Madhrishëm. Njerëzit e tillë në vend që të kërkojnë ilaçin brenda vetes së tyre, duhet ta kërkojnë atë jashtë saj, sepse vetëm me ilaç të jashtëm atyre mund të përmirësohet forca e veprimit. Ata kanë nevojë për mbështetje të duhur dhe ata përmirësohen vetëm kur e gjejnë atë. Prandaj u duhet të kërkojnë mbështetjen e përshtatshme për të sjellë reformë në jetën e tyre. Një njeri që di paraprakisht që nëse bën mëkat e kap zemërimi dhe mospëlqimi i Zotit, atëherë këshillat tona për t'i ngjallur atij frikë ndaj Zotit ose dëshirë për ta fituar afrimin me Zotin nuk do të sjellin asnjë dobi. Sepse këto gjëra ai i di. Ai e ka edhe forcën e vullnetit, por jo të plot. Ai e ka dijen, por dashuria dhe frika ndaj Zotit nuk i bëjnë ndonjë ndikim, për shkak se i është ndryshkur zemra. Në rastin e tij duhet diçka tjetër. Ai nuk i druhet Zotit sepse nuk arrin ta shohë atë. Njeriu i tillë zakonisht u druhet disa njerëzve të caktuar. Prandaj influenca e një personi tjetër ose e diçkaje tjetër materiale mund të sjellë reformë tek ai. Me kusht që ajo influencë ti mos i imponohet me frymë politike, siç i imponojnë frikra njerëzit dhe ligjet e botës së sotme materiale. Sidoqoftë, njerëzit e të trija llojeve ekzistojnë dhe ekzistojnë edhe sëmundje të tilla shpirtërore që kam përmendur. Ka të tillë pra që janë të dobët në vepra për shkak se besimi i tyre nuk është i plot. Ka edhe të tillë që janë të dobët në vepra për shkak se nuk kanë dije të plot. Dhe ka edhe të tillë që kanë edhe besim edhe dije, por për shkak të ndikimeve të jashtme, ata janë ndryshkur kaq keq saqë të dyja forcat e përmendura nuk u mjaftojnë dhe u duhet një ilaç i jashtëm, një mbështetje e jashtme, siç i jepet mbështetje një kocke të thyer me allçi nga jashtë që ajo të forcohet. Disa herë vendosen edhe hekura duke operuar trupin në mënyrë që kocka të marrë veten. Edhe shohim që dalë nga dalë kocka lidhet përsëri e forcohet dhe vjen në gjendje siç ishte më parë dhe atëherë hiqen mbështetjet që ishin vënë. Në të njëjtën mënyrë, disa njerëz kanë nevojë për mbështetje për një kohë të caktuar që ata dalë nga dalë të rimarin veten e të forcohen, gjërsa të aftësohen për t'i larguar dobësitë e tyre në vepra. Siç u kam thënë edhe në hutben e kaluar, që sistemi i xhamatit ton, përgjegjësit e xhamatit ton, organizatat tona ndihmëse të luajnë rolin e tyre për të bërë mjete të largimit të këtyre dobësive në vepra tek njerëzit.
Por nëse përgjegjësit vet nuk kanë forcën e duhur të vullnetit, nuk kanë dijen e plot ose e kanë të dobët forcën e veprimit, si mund të bëhen mbështetje për të tjerët? Prandaj, për përparimin e xhamatit ka nevojë që të kontrollohet çdo element i sistemit. Madje çdo ahmedian të analizojë veten e tij e të bëjë reformën e duhur dhe të bëhet gati për të bërë mbështetje për shokët e të afërmit e tij që janë të dobët, në mënyrë që çdo individ i xhamatit të aftësohet për të arritur nivele të larta të reformës së veprimit e kështu të arrijë të fitojë afrimin me Allahun e Madhërisëm. Allahu na i mundsof gjithë neve këtë gjë. Në fund të fjalimit pas namazit të xumas do të udhëheq një xhenaze, kemi një lajm trishtues të martirizimit të Arslan Sarvarit, i cili ishte nga Rawalpindi i Pakistanit. Pra pas namazit të xumas do të udhëheq xhenazen e tij gaib. Ahmediati në fisin e tij ka ardhur përmes babait dhe gjyshit të tij, të cilët e pranuan xhamatin Ahmedia në vitin 1973. Gjatë kohës së kalifit të tretë, pra babai dhe gjyshi i tij pranuan Ahmediatin, kurse nëna e tij është ahmediane e lindur. I dashur Arslan Sarvari u martirizua më 14 janar. Ai ishte 17 vjeç dhe ishte student i inxhinierisë në Islamabad. Natën e 13 dhe 14 janarit, Arslani ishte i angazhuar me 2 shokët e tij jo ahmedian në zbukurimin e rrugicës së tyre me rastin e kremtimit të ditëlindjes së profetit, që bëhet më 12 të muajit Rabiul Awwal. Ndërkohë një makinë dhe një motor erdhën dhe ndalën në fund të rrugicës. 2 njerëz dolën nga makina dhe morën një qese me ngjyrë të bardhë nga kazani i plerave. Arsalani dhe 2 shokët e tij i vunë re dhe menduan se duhet të ishin njerëz të dyshuar. Vendosën të zgjonin njerëzit e tyre të mëdhenj. Arslani bërtiti për t'u sjellë në vëmendje gjithëve. Ndërkohë, një tjetër njeri doli nga makina dhe në fillim qëlloi 2 apo 3 herë në ajër. Djemt vrapuan në drejtimin tjetër duke bërtitur. Njeriu i ndoqi dhe i qëlloi 3 ose 4 herë. Arslani gjendej në mes të 2 shokëve të tij gjatë vrapimit, gjatë ikjes pra. Duke vrapuar një herë ai ktheu kokën dhe pikërisht në atë moment atë e qëlloi një plumb në kokë, duke e rrëzuar për tokë. Edhe shokët e tjerë u shtrinë në tokë, por mbrapa makinave që ishin të parkuara atje. Sulmuesit u larguan. Spitali ishte afër nga vendngjarja dhe Arslani me njëherë u qua atje. Mjekët bën çmos për ta shpëtuar jetën e tij, edhe pse ata kishin thënë paraprakisht që ishte vështirë të mbijetonte, sepse plumbi e kishte qelluar në tru. Pas 3 orësh Arslani ra dëshmor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Allahut dhe tek Allahu do të kthehemi. Arslan Sarvar ishte një djalë shumë i dashur. Shumë jo ahmedian morën pjesë në varrimin e tij dhe shprehen ngushëllimet e tyre. Me bekimin e Zotit, ai kishte bërë edhe vasiat, pra kishte bërë testamentin që 1/10 e të ardhurave të tij t'i shkojë xhamatit për rrugën e Zotit. Ai vasiatin e kishte bërë që në moshën 14 vjeçare dhe aktualisht shërbente në Khudam, pra në organizatën e të rinjve të xhamatit. Ai ishte shumë aktiv edhe atëherë kur ishte tifl, pra kur bëhej pjesë në Atfalul Ahmedia, në organizatën e fëmijëve të xhamatit. Edhe vëllezërit e tij shërbejnë xhamatit. Kait Sahibi, pra kryetari i të rinjve të xhamatit i rrethit Rawalpindi, thotë se Arslani dhe vëllezërit e tij janë antar aktiv të xhamatit. Ata dhanë shërbimet e tyre si roje dhe po ashtu shërbyen edhe në pozita të tjera.
Misionari i Xhamatit ton të Rawalpindis thot se Arslani shpesh vinte në zyrën e tij për të lexuar librat e Mesihut premtuar alayhis salam. Ishte shumë i rregullt në faljen e namazeve dhe i falte me shumë emocione dhe me bekimin e Zotit ishte shumë i rregullt edhe në kontributet e tij financiare. Ai la pas baban të nderuar Muhammed Server, i cili është sekretar për tabligh, pra për përhapjen e mesazhit të lagjës së vet, nënën të nderuar Ishret Pervin dhe 3 vëllezërit e tij, Yasirin që është në Gjermani, Naserin që është në Amerikë dhe Muhamedin që është në Rawalpindi. Zoti u zëmt durim gjithë të afërmëve të tij. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.